Rritet sërish numri të prekurve nga Covid-19, 17 të tjerë i shtojnë listës me Tiranën dhe Shkodrën që kanë shifrat më të larta. Rritet edhe numri i pacientëve të intubuar, por edhe i atyre të shëruar. Ish menaxhimi i situatës në qytetin e Shkodrës i ka kushtuar detyrën prefektit Çesk Milja. Ministri i Brendshëm pranoi pas firmosjes së shkarkimit se përgjegjësinë për përhapjen e pandemisë në këtë qytet nuk e ka vetëm bashkia. Fondi Monetar Ndërkombëtar miratoi një paketë prej 174 milion eurosh për Shqipërinë për pandeminë dhe pasojat e tërmetit. Ministrja e Financave Anila Denaj do të shpjegojë në këtë edicion se si do të përdoren këto para. Kufizimet në qarkullim dhe mbyllja e një pjese të industrisë së rënde ka ulur ndotjen e ajrit në mbar botën. Në Tiranë ulja është në nivele historike. Ekspertët thonë se pas pandemisë duhen krijuar politika më të mira për mjedisin. Jetë rekord negativ në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që bëhen vendi i parë me 2100 viktima nga pandemia në një ditë të vetme. Edhe Britania e Madhe ka thyer një rekord me 953 viktima në 24 orë. Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në televizionin Klan, ku do t'ju njohim me zhvillimet kryesore. Ndryshe nga një ditë më parë, numri i rasteve të reja me koronavirus në vendin ton ka ardhur sërish në rritje. 17 janë të infektuarit të erinj me Tiranën dhe Shkodrën që mbajnë sërish vendin e parë, ndërsa në rritje ka ardhur edhe numri i pacientëve të intubuar në spitale. Tirana dhe Shkodra vijojnë të evidentojnë raste me Covid-19. Mes 17 rasteve të reja këtë të shtunë, 10 janë në Tiranë dhe 3 në Shkodër. Janë testuar 259 persona të dyshuar si bartës të virusit SARS-CoV-2 dhe kanë rezultuar pozitiv 17 raste. Harta të prekurve Covid-19 zgjerohet në Tiranë me 10 raste, në Shkodër me 3 raste, në Puk 1 rast, në Lush 1 rast, në Kruj 1 rast dhe Durrës 1 rast. Në vendin tonë numri të infektuarve ka rritur në 433, por afro gjysma e tyre janë shëruar. Gjatë 24 orëve të fundit, 15 pacientë të tjerë janë shtuar listës të atyre të shëruarve, duke çuar tashmë këtë listë në numrin total 197. Vetëm 6 jetë të prekur po marrin ndihmë mjekësore në 2 spitalet Covid, 6 janë të intubuar. Në shërbimin infektiv, aktualisht janë 53 të shtruar, 6 prej tyre në terapi intensive, ndër këta 2 janë pacientë të intubuar. Ndërsa në spitalin universitar Covid-2 Shefqet Ndroqi janë 7 pacientë të shtruar, 5 prej të cilëve ndodhen në terapi intensive dhe 4 vazhdojnë të intubuar. Edhe shefja e shërbimit infektiv thotë se në pavion ka pacientë të cilët ndodhen në gjendje të rëndë. Në shërbim ne kemi të smur të rënduar, vazhdoni të ruani masat duke qëndruar të izoluar, duke qëndruar të distancuar, sepse smundja është shumë tinzare në kohën që prek një pacient. Mes të prekurve janë edhe 16 fëmijë, por asnjë prej tyre nuk ka paraqitur shenja klinike. Fatmirësisht asnjëri nga ata nuk ka pasur nevojë asnjëherë për kujdes spitalor, format e tyre kryesisht janë asimptomatike dhe janë në gjendje shumë të mirë. Betejën me këtë sëmundje kanë humbur 23 qytetarë, të cilët kanë pasur edhe sëmundje bashkëshoqëruese, si diabeti dhe hipertensioni. Do të kemi sërish në edicionin ton përfaqësuesen e Komitetit të Ekspertëve, zonjën Eugena Tomini, për të diskutuar pikërisht mbi shifrat e pandemisë deri më tani. Zonja Tomini, ju përshëndes. Fatmirësisht nuk kemi një rritje të numrit të personave të cilët janë shtruar në spitale, por jemi të vetëdijshëm që Tirana dhe Shkodra ka një numër më të lartë të infektuarve. Do thotë kjo se nuk janë respektuar rregullat deri më tani? Përkina ju përshëndes, faleminderit për ftesën. Realisht, kjo është në kuadrin e vlerësimit epidemiologjik dhe të gjurmimit thelluar të gjithë kontakteve të rasteve pozitive, është për të vlerësuar që njësitë vendore të kujdesit shëndetësor dhe të Tiranës dhe të Shkodrës janë duke bërë një punë intensive. Gjurmimi i kontakteve të brezit të parë dhe të brezit të dytë ka bërë që numri i rasteve pozitive të jetë më i lartë në këto 2 qytete, por ndërkohë, paralelisht me këtë,
po ecim edhe me ndërprerjen e vetë karantinimit dhe mos respektim deri diku të masave për distancimin social. Dhe indirekt kjo çon në rritjen e pozitivitetit të rasteve duke bërë që zinxhiri i transmetimit të pasohet në vimësi. E qartë, në fakt, për të mbetur sërish tek shifrat, krahasuar me një ditë më parë, ka një rritje të numrit të pacientëve të intubuar. Sa shanse ka që një pacient i cili është i intubuar të rikuperohet dhe a ka ndodhur kjo konkretisht? Sigurisht rastet që kanë pasur komorbiditete, që do të thotë sëmundje të tjera bashkëshoqëruese, jo vetëm një, po disa sëmundje bashkëshoqëruese kanë kërkuar terapi intensive dhe ndërkohë edhe të intubuar, por edhe oksigjenoterapi në vijimësi gjatë gjithë periudhës së mbajtjes në reanimacion. Janë disa kriteri klinike, të cilat qoftë nga ana e procesit të terapisë intensive, por edhe nga ana e klinikës për pacientët të cilët janë futur në intubim, që duhet vlerësohen dhe të monitorohen. Sigurisht është e vështirë që pacientët e intubuar të kalojnë të gjithë procesin dhe të kalojnë atë krizën multiorganore për të rikuperuar. Megjithatë, puna e mjekëve të shërbimit spitalit të infektiv dhe të pneumologjisë është duke bërë maksimalisht për shpëtimin e jetëve të këtyre pacientëve. Sot është zhvilluar edhe mbledhja e komitetit të ekspertëve. Si konsiderohen shifrat deri më tani? Komiteti i ekspertëve mblidhet çdo ditë apo edhe 2 herë në ditë duke gjykuar mbi situatën epidemiologjike dhe kurbën epidemike dhe të gjithë faktorët e tjerë ndikues në këtë kurbë. Sigurisht që siç e kishim parashikuar, java e 4 dhe e 5 ka përkuar me pikun më shumë java e 4 dhe e 5 me disa luhatje në ditë të rasteve pozitive. Por në vimësi jemi duke gjykuar që është një epidemi e butë dhe kundrejt të gjithë faktorëve, jo vetëm sistemit shëndetësor, por dhe të gjithë hallkave të tjera dhe shpresojmë që në vimësi të kemi një situatë më të qetë epidemiologjike. E urojmë të gjithë. Zonja Tomini, unë ju falenderoj që jeni gjithmonë e gatshme për na sqaruar këto shifra dhe për të diskutuar në edicionin tonë. Ju falenderoj edhe një herë që ishte në televizionin Klan. Ne e cekëm pak më herët pra që Shkodra është një nga qytetet që kanë numrin më të lartë të infektuarve dhe pikërisht keq menaxhimi i situatës i ka kushtuar detyrën prefektit Çesk Milja. Pasi ka afirmosur shkarkimin, ministri i Brendshëm Sandër Leshaj tha se përgjegjësinë për Shkodrën nuk e ka vetëm bashkia. Mos menaxhimi i situatës së krijuar nga përhapja e koronavirusit i ka kushtuar postin prefektit të Shkodrës. Çesk Milja është shkarkuar nga detyra dhe në vendin e tij për të koordinuar punën në këtë qark, përcaktuar zëvendës ministri i Brendshëm Besford Lamallari. Është vërejtur një inertësi burokratike e papranueshme. Zoti Lamallari do të ketë detyrën e koordinimit dhe të bashkëpunimit me kryetarët e bashkive në interes të daljes sa më të shpejtë dhe sa më të lehtë nga gjendja e pandemisë. Ministri i Brendshëm pranon se përgjegjësia për mos respektimin e masave kundër përhapjes nuk ishte vetëm e Bashkisë së Shkodrës. Nëse kemi shprehur rezerva deri tani për gjendjen në Shkodër, kjo nuk do të thotë që të gjitha vërejtjet janë adresuar vetëm Bashkisë atje. Pas Tiranës, Shkodra është një nga vatrat më të rrezikshme të përhapjes së Covid-19. Kjo për shkak se nuk u respektuan masat dhe në kohën kur ishte vendosur karantina, policia lejoi organizimin e një ceremonie mortore, vatra kryesore e infeksionit në këtë qytet. Edhe këtë të shtunë, qytetarët kanë vërshuar në rrugë dhe në tregje për t'i paraprirë bllokimit të lëvizjeve deri mëngjesin e së hënës. Fatkeqësisht nuk është respektuar as distanca. Jemi në mesin e pandemisë së koronavirusit, por këtë të shtunë rutina e kryeqytetit i ngjante një ditë normale. As masat shtrënguese të ndërmarra nga qeveria nuk mjaftuan për të frenuar popullimin e rrugëve me qytetarë të shumtë. Tregjet po ashtu, në këto kushte ju gjithnjë u respektuar radha e distanca. Më e kontrolluar ishte situata në përmarkete dhe furrat e bukës. Qarkullimi i shtuar i automjeteve krijoi trafik në disa prej akseve kryesore të Tiranës. Orës 13 së shtunës që i paraprin izolimit prej 48 orësh, të para që u bindën ishin bizneset. Po ndryshe ndodhi me qytetarët dhe makinat që megjithse numri i tyre u paksua vijuan lëvizjen në përkrye qytet. Prej ditës së hënë hyn në fuqi një tjetër regjim lëvizjeje për qytetarët, duke u zgjatur fasha orare deri 17:30, ndërsa leja për pazare bëhet 90 minuta.
Bordi ekzekutiv i Fondit Monetar Ndërkombëtar ka miratuar një paketë prej 174 milion euro që do të përdoren për situatën e krijuar tashmë nga Covid-19, por edhe nga tërmeti 26 nëntorit. Për ta diskutuar këtë paketë ne kemi në lidhje të drejtë për drejtë ministren e Financave Anila Denaj. Zonja Denja, ju përshëndes për ta diskutuar menjëherë se si do të përdoren këto para të cilat do të disbursohen menjëherë. Përshëndetje. Po, është e vërtet, kjo është një produkt i cili është i shpejtë, sikurse edhe vetë titulli i instrumentit financiar e nënkupton. Është aprovuar shuma me një normë interesi prej 4.05% për një afat 3.5 deri në 5. Jemi ende në përfundim të termave të fundit financiare, me një disbursim të menjëhershëm duke filluar nga java e ardhshme e në vijim. A do të kërkoni po ju e përmendet pra edhe ato që ishin termat e interesit, domethënë në lidhje me kredin, por a do të kërkoni edhe financime shtesë nga FMN apo edhe institucione të tjera ndërkombëtare, dhe ato dilin në këtë situatë sërish për të emëtuar eurobondin në vetvete? Mbështetja nëpërmjet këtij instrumenti është mbështetje buxhetore, e cila shkon direkt për të mbështetur rritjen e deficitit të projektuar në aktin normativ. Sigurisht, plani për eurobondin vijon, është një plan i projektuar përpara situatës në të cilën ne ndodhemi. Ju e dini që ne kemi projektuar daljen për eurobond për një vlefë për 600 milion eurosh. Sigurisht, momenti është i diskutueshëm. Në projekcionin tonë të parë ishte fundi i majit, fillimi i qershorit, dhe i mbetemi këtij projekcioni nëse tregjet do të jenë në kushte të përmirësuara, në rast të kundër do ta shtyjmë deri në muajin shtator. Ndërkohë, ne jemi angazhuar edhe nëpërmjet delegacionit të Bashkimit Evropian në Shqipëri dhe Komisionit Evropian, i cili ka angazhuar së fundmi një instrument të ngjashëm, sikurse ky instrumenti që përmendëm pak më parë, që është një ndihmë në mënyrë të menjëhershme për shtetet të ndryshme të cilat kanë afektim të menjëhershëm në buxhet shtetit në raport me deficitin. Shuma për të cilën ne mendojmë që do kemi një mbështetje gjatë vitit 2020 është e disbursuar në 2 tranche. Transhi i parë deri në muajin korrik dhe transhi i dytë deri në muajin dhjetor. Sigurisht kjo është një procedurë pak më gjatë se sa FMN-ja, sepse duhet të shkojë drejt aprovimeve në Komisionin Evropian, por jo e pamundur të ndodhi brenda fateve të nevojshme dhe mund të shkojë nga 100 milion deri në 170 milion. Sigurisht, mbështetja buxhetore është e nevojshme dhe krijon atë hapësirë të nevojshme për rritjen e deficitit, i cili sigurisht ju e dini, shkoi nga 2.2% i parashikuar në fillim vitit në brenda planeve të buxhetit në minus 3.9. Neve kemi anoncuar dhe më herët që përgatitemi dhe për një rishikim të aktit normativ, i cili nëse do të ketë dhe një zgjerim të mundshëm të deficitit buxhetor brenda parametrave të menaxhueshëm, do të na ndihmonte që këto financime të ishin të menjëhershme dhe të aksesueshme për këtë objektiv. Fakt do të ishte më shumë vlerë, megjithatë qeveria është duke përgatitur edhe një paketë të zgjeruar financiare. Konkretisht mund na jepni disa detaje? Në fakt, ne edhe sot kemi diskutuar detajet fundi teknike, të cilat besoj në fillim të javës tjetër zoti kryeministër do t'i anoncoj. Ajo që është në fokus të paketës të dytë është kryesisht pjesa që ne përsëri fokusohemi tek pjesa e individëve, për të mbështetur me një format të dytë pak ndryshe nga pjesa e parë e mbështetjes, po individë të cilët kanë të ardhurat të ulta dhe që janë goditur nga kjo situatë për te faktit nëse biznesi ka qenë i mbyllur apo i hapur, por ka pasur një afektim, por gjithsesi edhe një herë fokusi do të jetë bizneset e vogla. Ndërkohë, fondi garancisë që ne kemi vënë në dispozicion mund të zgjerohet në fonde të dyta garancie dhe për cilat jemi duke punuar në mënyrë që edhe biznesi i madh të ketë një rritje të mbështetjes, jo vetëm për paga në aspekt likuiditeti, por edhe të kapitalit qarkullues. Mirë, dhe në fund duke qenë se ka hasur në debate të shumta refuzimi i rreth 15% të aplikimeve për pagën e luftës, nisur edhe nga disa biznese të cilat thonë se lindin nga mos koordinimi i tatimeve dhe njëkohësisht me policinë. Kjo për shkak se tatimet i konsiderojnë bizneset e hapura, por nga ana tjetër policia i ka mbyllur. A do të jepet një zgjidhje këtyre rasteve? Besoj që po. Kjo është diskutuar dhe paketa e dytë do të ketë një zgjidhje edhe për këto raste. Edhe një herë të fokusuar te biznesi i vogël në veçantë. Mirë, zonja Denja, ju falenderoj shumë që ju kishim në këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe detajet që na sollët. Faleminderit. Ne ecim në teme të tjera informacione, kufizimet në qarkullim dhe mbyllja një pjesë industrisë së rënd e ka ulur edhe ndotjen e ajrit në nivele historike. Ekspertët thonë se pas pandemisë duhen krijuar edhe politika më të mira për mjedisin.
Covid-19 gjynjëzoi qytetet, izoloi njerëzit, zbrazi sheshet, parkoi makinat, por zgjalloi natyrën. Prej vitesh Tirana nuk ofronte një panoram kaq të qartë dhe të pastër nga mali i Dajtit. Smogu që mbërthente çdo cep të qytetit është larguar të paktën përkohësisht. Raportet flasin për një ulje të ndotjes së ajrit në shumë shtete të botës. Shqipëria nuk bën përjashtim. Një monitorim i cilësisë së ajrit nga Agjencia Kombëtare e Mjedisit për periudhën 28 mars-5 prill 2020 tregon një ulje të vlerës së grimcave të pluhurit në ajër krahasuar me një vit më parë, madje sa gjysma e vlerave të lejuara. Kjo ngjan me një fitore të vogël, sidomos për ata aktivistë që prej vitesh janë rreshtuar për krah mjedisit. Vlera ditore e normës së BE-s është 50 mikrogram për metër kub për sa i përket PMDH-s, këtu variojnë fillojnë nga 40 deri në 27 madje, që është sa gjysma e normës. Edhe në qytetet më të ndotura të botës, cilësia e ajrit është përmirësuar. Largimi i pandemisë do të rikthejë në rrugë njerëzit, makinat, trafikun, zhurmën, por çfarë do të ndodhë me mjedisin? Situata e koronavirusit mund të krijojë premisa për mënyra më të mira të bërit të politikave, dhe pse jo, kjo mund të arrijë ndoshta jo në këto nivele të ulta, po ne mund të arrijmë normën. Bota nuk do të vënojë të përshtatet rregullave të reja të epokës Covid-19, por institucionet sugjerojnë se reduktimi i ndotësve të ajrit duhet të jetë pjesë e tyre. Si ulja e lëvizjes së automjeteve, përdorimi i mjeteve alternative të transportit, përdorimi i biçikletave apo puna online. Kërkesa e lejes për lëvizjen u bë shkak për plagosjen dhe më pas kapjen e të shumë kërkuarit Orges Bilbili. Policia ka zbuluar edhe banesën ku ai fshihej një apartament me qira pranë vendit ku kap, ndërsa ka shpallur në kërkim edhe personin i cili e shoqëronte. Orges Bilbili, cilësuar si person me rrezikshmëri të lartë shoqërore, prej 3 vitesh kërkohej nga policia e shtetit. Ai fshihej në këtë apartament në zemër të kryeqytetit. I riu nga Lushnja jetonte në katin e fundit të këtij pallati së bashku me një shokun e tij që e kishin marrë me qira përmes një personi të tretë. Banesa e Bilbilit ndodhet pranë vendit ku ai mbeti i plagosur nga efektivi i forcave shqiponja. Policia ka ushtruar kontroll në banesën ku jetonte prej disa muajsh Bilbili dhe kanë gjetur një armë zjarri tip Beret. Grupi hetimor nuk ka arritur ende të sigurojë dëshminë e Bilbilit për shkak se gjendet i shtruar në spitalin e traumës. Ndërkohë e reja që ndodhej në vendin e ngjarjes dhe që mbeti e plagosur ka treguar se Bilbili ishte në shoqërinë e një tjetër personi, por nuk ka mundur ta identifikojë atë. Hetuesit kanë sekuestruar kamerat e sigurisë së zonës dhe kanë rindërtuar përplasjen e policit me Bilbilin. Ai u ndalua nga një efektiv i shqiponjave që i kërkoi lejen e lëvizjes, por Bilbili është larguar me vrap duke kërcënuar policin me një pistolet. Ky i fundit ka qelluar fillimisht në ajër dhe më pas e ka plagosur Bilbilin në këmbë. Po kështu është identifikuar edhe personi që e shoqëronte të shumë kërkuarin, një iri me inicialet AK, i cili është shpallur në kërkim policor. Policia ka dyshime se në të njëjtën zonë fshihet edhe bashkëpunëtori i tij i ngushtë Laert Haxhiu. Edhe pse janë ushtruar kontrolle në disa banesa, ai nuk është gjendur ende. Orges Bilbili konsiderohet si person me rrezikshmëri të lartë shoqërore, i dyshuar për disa vrasje dhe plagosje në zonën e Lushnjës. Ai rezultoni dënuar edhe me 7 vite 4 muaj burg për trafikim të narkotikëve, si bashkëpunëtori italianit Giorgio Riformato. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë shënuar një tjetër rekord negativ me rreth 2100 viktima në një ditë të vetme. Edhe Britania e Madhe ka thyer një rekord me 953 viktima në 24 orë. Shtetet e Bashkuara shënuan një rekord të ri global me mbi 2100 viktima ditore nga koronavirusi. Shifra nuk është arritur deri më sot nga asnjë vend tjetër që prej fillimit të epidemisë. Tashmë numri i përgjithshëm të vdekurve në të gjithë vendin është afro 18700, shumë pranë numrit të viktimave të Italisë, që numëron vetëm 100 të vdekur më shumë. Këtë të shtunë të prekurit në Shtetet e Bashkuara arritën në gjysmë milioni. 24 orësh i fundit shënoi rekord edhe për Britaninë e Madhe, ku u shënuan 980 të vdekur, duke e çuar numrin total pranë 9000. Numri të prekurve deri më tani ka arritur mbi 73000. Për herë të parë, pas 18 ditëve me shifra maksimale në Spanjë, numri të vdekurve ditor ra në 510. Ky vend numëron mbi 16000 viktima dhe afro 162000 të prekur. Mbi 500 të vdekur janë shënuar edhe në Itali gjatë 24 orëve të fundit. Ndërsa në Turqi epidemia është në kulmin e saj, ndaj autoritetet kanë vendosur ndalimin e daljeve të qytetarëve për 48 orë në Ankara dhe thuajse në të gjithë qytetet e mëdha. Ky vend numëron 1006 viktima dhe mbi 47000 të prekur. Viktimat në të gjithë globin arritën për herë të parë mbi 100.000,
dhe mbi 1,7 milion janë të prekurit. Amerika mbetet kështu pra vendi me numrin më të lartë të viktimave të shkaktuar nga koronavirusi. Për ta analizuar situatën atje, ne kemi në lidhje të drejt për drejt kolegen e zërit të Amerikës, Menada Zaimin. Menada, në fakt, për nga numri i vdekjeve, është krahasuar Amerika tashmë me pasojat që ka patur edhe sulmi i 11 shtatorit, por edhe sulmi ndaj bazës amerikane Pearl Harbor në vitin 1941. A janë vërtetuar këto parashikime? Po, Brikena, kjo në fakt ka qenë një javë e rëndë për amerikanët për sa i takon numrit të vdekjeve. Kemi patur një rritje me mbi 9.000 raste prej ditës hënë. Sot Shtetet e Bashkuara kanë mbi 18.700 të vdekur si pasojë e virusit dhe sipas ekspertëve mund të kalojë Italinë, vendi ku është regjistruar numri më i madh të vdekurve prej fillimit të pandemisë. Por në të gjithë këtë atmosferë të zymt shihet një akt pozitiv, sepse ditët e fundit të shënuar një rënje lehtë në numrin e atyre që shtrohen në spital apo në pavionet e kujdesit intensiv, kryesisht në New York, që është epiqendra e pandemisë në vend. Kjo ka bërë që ekspertët rishojnë deklaratat e tyre rreth totalit përgjithshëm të vdekjeve si pasojë e pandemisë, nga 100 në 200.000 tashmë parashikime flasin për 60.000 të vdekur. Pavarësisht këtyre numrave, presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës Donald Trump vijon të kërkojë një hapje të ekonomisë. Ekspertët nga ana tjetër thonë që kufizimet duhen mbajtur sërish. Çfarë po ndodh, si është situata aty në lidhje me këtë gjë? E vërtet, presidenti nuk e fshet dëshirën e tij për të hapur ekonominë, por ndryshe nga qëndrimet e mëparshme, ai ka thënë mbrëm se do të marrë parasysh këshillat e ekspertëve. Zoti Trump tha të martën se do të njoftojë përbërjen e grupit punës të martën që vjen dhe do të përqendrohet tek rihapja e ekonomisë. Ky grup pune pasi të kalojë faza më e rëndë e pandemisë COVID-19. Nuk ka ende një afat se kur mund të hapet ekonomia. Ekspertët thonë se kjo gjë mund të kërkojë muaj. Vëmendja është përqendruar në fakt te data 30 prill, kur përfundon dhe afati i udhëzimeve që ka vendosur Shtëpia e Bardhë për distancim social, por ekspertët sugjerojnë ende lehtësim të masave, përkundrazi u kërkojnë amerikanëve të zbatojnë ato me të njëjtin rigorozitet si deri më tash. Çdo gjë ndryshe në këtë drejtim do të ishte e parakohshme, pasi pandemia, thonë ata, nuk e ka arritur pikën e saj kulmore. Megjithatë duhet kohë për të rikthyer në nivelet para krizës. A ka shifra konkrete se nga cila pikë do të nisë rimëkëmbja? Sot flitet Brikena për një nivel papunësie që ka rrëzuar nivelet e ulta historike të arritura në 50 vjet, që mund të jetë sipas ekspertëve 13%. Rreth 17 milion njerëz kanë aplikuar brenda 4 javësh për pagesën e papunësisë. Kjo është vetëm maja e icebergut në sfidën që lidhet me ekonominë. Por ajo që është kritike sipas ekspertëve nuk është nëse në muajin maj të këtij viti papunësia do të arrijë 20, 40, qoftë edhe 50%, por nëse një vit më vonë, në 2021, papunësia do të vijë në nivele normale dhe që amerikanët ja dalin pa dëm me afatgjata apo që bizneset mos falimentojnë. Kjo të ishte thjesht një ndërprerje përkohshme e aktivitetit të tyre. Mirë, meqense jemi pikërisht te kjo pikë, me një datën 25 mars, Kongresi ka miratuar edhe një paketë që ishte paketa më e madhe në historinë e vendit prej 2 trilion dollarësh. A parashikohen edhe stimuj të tjerë që mund të vinë në ndihmë të kësaj situate? Po, Brikena, ka lëvizje të reja. Banka Qendrore Amerikane njoftoi së fundmi plane të reja, një stimul shtesë prej 2,3 trilionësh për ekonominë. Kjo ndihmë do të jetë në formë kredish për bizneset e mesme amerikane, blerje obligacionesh afatshkurtra direkt nga shtetet apo qarqe të mëdha. Lëvizjet e reja nga Banka Qendrore e Amerikës shtrihen përtej procedurave standarde të operimit kësaj banke, të përdorura këto për të ndihmuar mbajtjen gjallë të ekonomisë gjatë dhe në vijim të recesionit të një dekade më parë. Senati gjithashtu po diskuton një paketë stimuluese për 250 miliardë dollarësh. E qartë, në fund duke qenë se është një nga çështjet që po i mëshohet goxhasht ajo e testimeve të imunitetit, a ka një informacion se kur mund të jenë ato gati për një përdorim të gjerë, flasim? Eksperti i njohur amerikan Anthony Fauci thotë se përdorimi i këtyre testeve në shkallë të gjerë do të nisë shumë shpejt, në krye të disa javëve. Ndërkohë sipas medias amerikane ka nisur përdorimin e tyre në shkallë më të ulët për të verifikuar praninë e antitrupave në gjak. Pra, për të identifikuar ata persona që e kanë kaluar smundjen dhe që kanë fituar imunitet ndaj virusit e që potencialisht mund të ishin një kontingjent shumë i mirë Brikena që mund t'i ktheheshin jetës normale. Megjithatë vazhdon të ketë disa pikpyetje lidhur me imunitetin ndaj smundjes. Zoti Fauci thotë se nuk po vihet re që virusit pësoj shumë mutacione, ndaj sipas tij ka shumë pak gjasa që njerëzit të testohen sërish pozitiv, pra për herë të dytë, ndaj virusit, të paktën për një periudhë të arsyeshme kohore. E që shpresojmë që të jetë vërtet kështu. Menadu, të falenderoj shumë që ishe në televizionin Klan, ishte kënaqësi. Faleminderit juve. Dhe nga Amerika që paraqet pra një gjendje alarmante, disa vendet e Europës po i heqin gradualisht masat e marra për parandalimin e përhapjes së koronavirusit, duke hapur biznese, kopshte dhe shkolla për shkak edhe të presionit ekonomiko-social. Por nga ana tjetër, Organizata Botërore e Shëndetësisë apelon sërish që të bëhet kujdes.
Njerëzit në Republikën Çeke mund të blejnë tani në dyqanet e pajisjeve elektronike apo të biçikletave, të luajnë tenis apo të notojnë nëpër piscina të mbyllura. Austria planifikon të hapë bizneset e vogla pas të dielës së Pashkës. Danimarka do të hapë kopshtet dhe shkollat javën tjetër nëse shifrat e pandemisë tregojnë stabilitet. Në Norvegji fëmijët do të shkojnë në kopshte një javë më vonë. Këto janë vendet e para të perëndimit që po fillojnë të lehtësojnë kufizimet e ndërmarra për të frenuar pandeminë. Shumë vende të tjera do të duan të shohin se çmësi mund të marrin teksa janë në kërkim të një rrugdalje mes presionit social dhe ekonomik në rritje. Në Gjermani, kancelaria Merkel tha se shifrat japin arsye për një shpresë të kujdesshme për hapjen e vendit, por vendimet për lehtësim do të merren bazuar në studime shkencore. Por hapja, edhe pse graduale, do të shoqërohet me respektimin e distancës sociale. Çdo shkelje e rregullave do të thotë rrezik. Organizata botërore e shëndetësisë thotë se situata në Europë është ende shumë shqetësuese dhe nuk është tani koha për të lehtësuar kufizimet, pasi kontinenti është në qendër të pandemisë me 7 nga 10 vendet më të infektuar në botë. Një studim i bazuar mbi shpërthimin e pandemisë në Kinë, publikuar në gazetën mjekësore The Lancet, sugjeron që karantina nuk duhet hequr tërësisht derisa të zbulohet vaksina e duhur kundër COVID-19. Në Maqedoninë e Veriut janë shënuar edhe 2 viktima të tjera nga koronavirusi, teksa numri i të infektuarve është aktualisht 760. E shtuna ka regjistruar 49 raste të reja me COVID-19 në Maqedoninë e Veriut, duke e çuar numrin total të prekurve në 760. Shkupi ka numrin më të lartë të infektuarve me 297 raste. Deri tani 34 persone kanë humbur jetën. Të fundit ishin një 73 vjeçar nga Prillepi dhe një 76 vjeçare nga Kumanova. 68 pacient po marrin shërbim mjekësor në klinikën infektive të Shkupit. Frika nga përhapja e koronavirusit dhe masat e marra nga autoritetet kanë boshatisur rrugët e qytetit. E njëjta pamje është edhe në Tetov, të vetmit që shihen janë shpërndarësit e produkteve ushqimore. Edhe në Kumanov, qyteti që ditët e fundit po përballet me një numër të madh të infektuarve nga COVID-19, është duke zbatuar karantinën e fundjavës. Pas hyrjes në fuqi të karantinës së fundjavës nga e premtja në orën 16 deri të hënën në orën 5 të mëngjesit, asnjë person nuk lejohet të lëviz. Megjithatë, 46 qytetarë janë ndaluar nga policia për shkelje të rregullave të karantinës. Nga Maqedonia do të shkojmë tani në Kosovë dhe aty ka një ndryshim të numrit të prekurve dhe viktimave nga koronavirusi. Do të lidhemi për më shumë me gazetaren Blerta Dalloshi Berisha. Blerta, të përshëndes, si është situata aktualisht dhe cilat janë qytetet konkretisht që kanë më shumë numër të prekurish? Përshëndetje Brikena, numri i të prekurve me koronavirus ka arritur në 250, vetëm brëm kishim 23 raste të reja, dirisa Malisheva vazhdon të jetë komuna më e prekur me 66 raste, pasuar nga Prishtina me 26 raste dhe e treta është Ferizaj me 20 raste, por duke krahasuar me numrin e banorëve, i bie që Ferizaj të jetë e dyta, duke krahasuar me numrin e banorëve, e dyta me më shumë të prekur me koronavirus. Vetëm brëm ishin 18 raste të prekur me koronavirus që rezultuan pozitiv nga Ferizaj. Ishin një person i cili kishte vdekur ditë më parë, kontakti me të kishte bërë që 18 persona të preken me koronavirus nga ky qytet dhe 2 të tjerë nga qyteza e Vitis. Ndërkohë që qytetet tjera ka disa qytete më të vogla të cilat ende nuk kanë raste të prekur dhe në Kfor tashmë është edhe një rast. Çfarë do ndodh Blerta me masat e qeverisë pas ditës së hënë kur edhe s'ka dona fati pas vendimit të gjykatës kushtetuese që i ka rrëzuar ato? Ende është e paqartë se si do të veprohet pasi që në këto ditë nuk ka pasur ndonjë seancë të kuvendit që ka miratuar ndonjë ligj të veçantë që autorizon qeverinë të vazhdojë me masa të njëjta apo diçka të tillë. Megjithatë, sot ministri i shëndetësisë Arben Vitia është takuar me përfaqësues të Asociacionit të Komunave të Kosovës dhe siç thuhet në njoftim kanë diskutuar dhe janë pajtuar që të merret parasysh kërkesa e Asociacionit të Komunave që në të gjitha komunat në përjashtim të komunës së Malishevës dhe të Mitrovisës së Veriut, masa të jetë e njëjtë nga ora 17 deri në orën 6 të mëngjesit për ndalim qarkullim të qytetarëve dhe automjeteve dhe në varësi të numrit të prekurve do të ndërmerren masa të tjera në komuna të caktuara. Blerta, të falenderoj për këtë raportim. Ne do të kthehemi tani sërish me informacionet në vend pasi pandemia ka transformuar edhe aktivitetet artistike. Teatri Kombëtar i Operës dhe Baletit ka menduar për një kalendar të pasur me performancë online të gjithë artistëve të tij.
Opera me pijama, kështu e ka quajtur Teatri Kombëtar i Operës dhe Baletit kalendarin online, nisma artistike që vjen për të gjithë publikun duke u përshtatur edhe me kushtet e vet izolimit. Të gjithë ardashësit tashmë mund të shijojnë aktivitetet që vinë në interpretimin e të gjithë artistëve përmes kompjuterit, celularit ose televizorit. Sigurisht është një titull simbolik për të dhënë mesazhin që tashmë ju mund të na ndiqni në shtëpi me komoditetin më të madh. Në shtëpinë tuaj ne do sillim të gjitha shfaqjet e sezonit ton artistik. Dhe kjo do të ndodhë duke filluar që nga data 11 prill në ora 20, orë në të cilën ne do të startojmë me shfaqjen e operës premier La Bohème. Cikli përfshin më shumë se 50 performanca artistike të cilat do të pasojnë ditë pas dite njëra tjetrën, me mesazhe përshtatur edhe situatës së pandemisë botërore. Më pas në kalendarin ton ju mund të ndiqni shfaqje baleti, shfaqje koncertale, por do të ndiqni edhe shfaqje soul apo performanca soul, të sjellin krijimtarinë e solistëve tanë të baletit. Jemi mësuar që t'i shikojmë ata vetëm si interpret, tashmë do t'i shikojmë dhe si krijues. Shfaqjet mund t'i ndiqni pa pagesë në platformat online të teatrit, të operës dhe baletit. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë miru takofshim.